Përshëndetje, dashur miq. Ju mendoni se jemi në aeroportin e Rinasit. Nuk jemi në Rinas. Kjo ndërtesë në dukje moderne është simbolika e shpopullimit dhe e shfarosjes një populli. Ata ju thonë se është simbolika e turizmit dhe e miliona turistëve që vinë këtu. Në fakt, kjo është simbolika e rënies së një populli në ajër, njëlloj siç zhduken fletët dhe gjethet e pemëve në një kohë stuhie të rrezikshme. Kemi ardhur këtu sot bashkë me stafin tonë për t'i dhënë fletëpalosjet tona, për t'i dhënë lëvizjen Atdheu si ofertën e fundit, për të ndërtuar garancinë që ky popull të mos zhduket dhe të mos zhbëhet. Kjo ndërtesë në dukje e ngrohtë është e akullt, sepse zemrat këtu peshojnë më shumë se valixhet. Valixhe të cilat rrotullohen për t'u larguar dhe pa e ditur se kur do të kthehen më. Prindër, nëna dhe baballar të moshuar, të cilët me sytë me lot përcjellin fëmijët e tyre. Atje jashtë, përballë avionëve, është flamuri kombëtar, i cili valvitet rënd duke përcjell bijtë dhe bijat e vet, të cilët largohen me shpresë, por pa e ditur nëse do të kthehen një ditë apo s'kanë për t'u kthyer më kurrë. Dhe ne, nga lëvizja Atdheu, pyesim nëse do të kthehen, a do të gjejnë më vend këtu në Shqipërinë e tyre? Ky është momenti të merrni vendimin e madh, t'ia tregoni gjithë bijve dhe bijave të Shqipërisë, këtu në Shqipëri, në diasporë dhe në mërgat. Kjo është ndërtesa e akullt që simbolizon zhdukjen e një kombi nga një klasë bastarde politike, e cila ka 34 vjet që ju mashtron, ju gënjen dhe po ju lë nënat vetëm, baballarët vetëm. Jemi në censurë të plot, jemi në bojkot të plot, lëvizja Atdheu me numrin 3. Do t'i shkatërrojmë të gjithë bashkë bastardët, anti-shqiptarët, shqipfolësit, levat e Beogradit dhe të armiqve të shqiptarisë, të cilët e kontrollojnë këtë vend dhe këtë komb në të gjitha zyrat e tij të rëndësishme. Ju sot e merrni vendimin. Ne nuk do të pushojmë për një muaj. Do të jemi në Rinas, në aeroport, do të jemi nëpër Tiranë dhe kudo. Do të jemi për takuar shqiptarët dhe këtu tek ndërtesa simbolika e shkatërrimit dhe e zhbërjes një kombi, do të vazhdojmë të jemi për të përcjellë mesazhin e lëvizjes Atdheu, mesazhin me numër 3. Ndalim shpopullimin, largojmë shqipfolësit. Kjo është shpresa e fundit, lëvizja Atdheu, garancia për Shqipërinë. Nuk do të na shihni në asnjë televizion, në asnjë sondazh, sepse janë betuar të na zhdukin si komb. Por nuk do të munden. Mirë u dëgjofshim.